Tregtarët e tregut industrial të qytetit janë shqetësuar në një deklaratë mediatike e drejtorës së tatimtaksave të Durrësit, e cila është shprehur lidhur me shqetësimin e tregtarëve të tregjeve se statusi i ambulanti që kërkohet nga këta tregtar bie pasi këto subjekte ushtrojnë veprimtarinë e tyre në vende të përcaktuara. Lidhur me këtë ata kanë protestuar dhe kanë deklaruar se nëse kjo do të ndodhë, atëherë ky treg me të cilin ushqejnë rreth 4000 banorë do të mbyllet prej tyre dhe do të dorëzojë niptet e marra në bashki. Sipas tyre, ata kanë ardhur në këtë treg me kontrata të rregullta me bashkinë e qytetit që në vitin 2004 dhe kanë paguar gjithçka që është vendosur, duke filluar që nga taksa për metër katror, ndërkohë që kolegët e tyre në disa nga rrethet kryesore nuk janë formalizuar akoma. Kërkesat që paraqiten sot tregtarëve, thon ata, bëjnë që tatim detyrimet ndaj shtetit të arrijë në 2.5 milion lekë, që për ta, duke qenë se punojnë me orare të kufizuara, do të thotë falimentimi plot. Tregtarët shprehin gjithashtu se politikanët dhe deputetët i kanë gënjur dhe nuk kanë shkuar më që t'i takojnë për t'u përballur me premtimet e dhëna në fushatën e kaluar për taksimin zero. I kemi bërë kërkesë dhe ankesë. Do të thënë kryetarit bashkisë, kryeministrit, ministrit financave, drejtorit të përgjithshëm të taksave, jemi drejtuar dy herë dhe në 23/4/2015 jemi drejtuar dhe në vitin dhe në 17/4/2014. Brenda një viti jemi drejtuar dy herë me letër. I kemi shkruar dhe në email e kryeministrit, i kemi bërë ankesa në prefekturë, gjithë grupi i deputetëve që nuk pranon asnjëri të vinë këtu. Kur janë bërë zgjedhjet në 2013, vetë deputet Blendi që është bërë ministër sot, erdhi e tha që ju tha, zero tha, nuk do kemi asnjë. Ma e zero. Tani, ma e taksën zero. Ky problem është ne, këta deputet që ka Durrësi, që janë deputet liste, pse fshien, nga kush kanë frikë? Qarë opozite është kjo që edhe deputet dhe demokrat, edhe zërë nuk vjen njeri të trek? Jam një drektar ambulant, kam... Tash e kam marrë nga emigrimi, kam dëgjuar kryeministin kur bënda ato fushatat e famshme, që thoshte, dash e dhe u si flasë, që thoshte taksat zero, taksat asho. Unë nuk kam marrë dhe kam një vit, asë një vit nuk e kam bushur, i lutem kryeministrit, kryetarit parlamentit, nuk i përkas asë një force politike, i përkas vetëm familjes time. I lutem para se të vë këto taksat, këto që tha zotria unë nuk i di, të ngrej një komision mor zotri, se kam 6 ditë që nuk fitoj 3.000 lek që të pagoj vendin. Taksa zero ka premtu kryeministri Rama kur ka hartu, e kemi me fotografi të regjistrume. Ku është taksa zero? Taksa 500 fish. Do protestojnë, do dalin për rrugë, nuk ka, s'ka punë fare. Kam një dyqan aty që mund të kem mbi 500.000 lek mall. Më shumë nuk kam se 500. Tani taksat që më vë ai unë nuk i paguaj dot. Burrin e kam pa punë, të gjithë njerëzit i kam pa punë në shtëpi. Unë tani të punoj për pronarin këtu, atë punoj për bashkin, apo nuk di kë për këtë punoj. Unë për veten time nuk e përballoj dot. Unë do ta lë. Problemet me tregtarët kanë disa javë që janë agravuar. Ndërkohë në protesta janë hedhur edhe tregtarët Kavajës dhe të disa rrethëve të tjera të vendit.